E vërteta lidhur me situatën juridike në Partinë Demokristiane është kjo. Gjykata e Apelit nuk mori në shqyrtim kërkesën për zbardhjen e falsifikimeve të nartë ndokës, ndryshe nga çfarë ka pretenduar Zoti Ndoka në deklaratën e tij për mediat. Ndërsa ju informoj me përgjegjësi publike se organi i prokurorisë të Tiranës është institucioni që po heton falsifikimet e këtij njeriu, është gjykata e shkallës parë institucioni që ka vijuar procesin dhe pritet vendos shumë shpejt se kush do të jetë kryetari i Partisë Demokristiane të Shqipërisë.